Shkenca e historisë në Shqipëri, por edhe në botë, e kanë pranuar tashmë origjinën e shqiptarëve prej Ilirëve. Për studiuesit tanë, ky ishte suksesi më i madh i viteve 80 të shekullit kaluar, madje konsiderohej si triumf kundrejt pikpamjeve slave, që nuk donin ta pranonin këtë origjinë. Teza e origjinës ilire është e fuqishme dhe e qëndrushme, por autorët e lashtë dhe modern flasin edhe për popuj të tjerë, gjuha e të cilve, kishte ngjashmëri me gjuhën ilire. Këta ishin trakët dhe maqedonasit, por edhe epirotët. Një nga më të shquarit në këtë drejtim ishte Straboni. Madje, në kohët e reja, shekujt e 18-20, pati shumë autor që nisur nga këto ngjashmëri, arritën në klasifikime të tilla se gjuha shqipe, pra edhe origjina e shqiptarve, ishte trako ilire. Të tjerë akoma me dashamirësi dhe seriozitet shkencor, por midis tyre dhe të tjerë, me synime antishkencore dhe antishqiptare, mbronin një origjinë trake të gjuhës shqipe, duke krijuar edhe një përplasje shkencore. Por ka edhe shumë autorë të tjerë, antik apo të kohëve të reja, por edhe nga këta të fundit, shqiptar apo të huaj, që pohojnë me fakte dhe të dhëna origjinën pelazgjike të gjuhës shqipe dhe të shqiptarve. Me studiuesin Besnik Imeri, gjatë një udhëtimi hulumtues në fortesën e Amantjas, folëm edhe në detaje për fakte dhe dokumente dhe autor nga antikiteti deri në ditët e sotme, të cilët na sjellin fakte mbi origjinën pelazgjike të gjuhës shqipe, pasqyruar në librin e studiuesit Besnik Imeri, Origjina e shqiptarëve në katakombet e historisë. Duke ju referuar konceptit të gjurmëve pelazgjike ilire dhe pastaj ilire shqiptare. Në librin tim, Origjina e shqiptarëve në katakombet e historisë botërore, bëj një trajtim të përgjishëm me nën çështje me kapituj, duke filluar njerë pelazgët e Mesdheut dhe pelazgët e Iliris, të Epirit, të Macedonis, të Pajonis, të Dardanis. Do me thënë gjithë trojet që sot janë Shqip folse, kanë qënë dhe atere pelazgjisht folse dhe sot janë Shqip folse. Fillimisht duhet të themi që për Ilirët që janë me origjin pelazgjike, shkenca zyrtare nuk i pranon, as në bot, as tut e ne. Nuk pranoj një origjin në apelazgë të ilirve, që janë një pjesë e origjinës e shqiptarve. Ka autor që e thonë këtë, edhe në antikitet, që ilirët vim prej pelazve, ka dhe autor të kove moderne, por në fakt të gjitha shënjat, të gjitha informatat, tregojnë që ilirët vim prej pelazgëve. Si gjithmonë, duhet ta fillojmë nga legjendat, sepse legjendat janë pjesë e historisë. E kemi thënë dhe në një emision të mëparshëm që Giuseppe Catapano i vlerëson shumë legjendat, janë fosile të historisë, brenda përmbajnë të vërtetën historike. Në lidhje me ilirët, legjenda më klasike që tregon Apiani është ajo që thotë Ciklopi Polifem në Sicili kishte 3 djem: Galin, Ilirin edhe Keltin. Dhe këto janë tre popuj të mëdhenj të antikitetit. Ilirët, Galët në Francën jug perëndimore të sotshme edhe në pjesën jugore, Ilirët që janë në të gjithë gadishullin e Ballkanit, pjesa perëndimore e tij, deri te kepi i Gjuzës, te Akrokeraunet ose Gjiri Vlorës, ose po themi të Karaburuni i sotshëm, dhe trakët që janë në pjesën lindore të gadishullit të Ballkanit. Dhe poshtë në jug pasaj janë fiset Elene, shumë në jug.